Presidentja në protest. PDK-ja bojkoton festën e pavarësisë. PDK-ja bojkoton edhe Rifat Jasharin në kuvend. Nuk e pash përbes, e kum këshyr këtë videot, nuk e pash as njët PDK-s të shku të përshëndet Rifat Jasharin sot në kuvend. Po në tjetrën anë, Rifat Jashari, familja Jashari, nuk janë në protestën për oqëkën që po thojnë ta oqëkë. Po qka mu u merë kogja si zheg, kër i pash në vijën e partë protestës, krejt shumicën e aty në njerëzve që kanë votu që gjëkat, që kanë bo propagandë në atë ko për me votu gjëkatën, e sot dalin ato të partë. E pasha Vjosa Osmanin, presidenten. Presidentja është një ndër ata që ka votu edhe ka bo propagandë për me votu gjëkatën speciale. Një ndër ta, në 82 deputet, është edhe Vjosa Osmani. Edhe sot quhet shkën ato, kështë se kur gjë s'ka ndodhë para 10 vjetë, sot shkën ato edhe thët jam kundra gjëkatës speciale. Mirë, presidente je kundër, në rregull. O, ki drejt, po, pse nuk e tha naj fjallë bili pse ke votu atëherë, ose ke gabu atëherë e tash e ki mirë, se veç me shku që ashtu hajt, edhe që ke pun nuk shkën, atin. E pash, krejta deputete për dykës ishin kanë ato, krejta ta që kanë votu që gjëkat, krejt, pejtë parit dhejtë fundit që kanë votu gjëkatën ishin kanë ato. Tha, shka me folë? Kur i shek nena, e këqyra paradën e FSK-s, ushtrijës tonë, krenari, kur i shek ata ushtarë veshën mirë, të armatosën mirë, denë dhamë, të pregaditën mirë, halal albin, me edhe ndorën, sa theshin të atë opozitës, jo nuk pa kanë qizme, jo s'pa kanë qaropa, veç sot kër i pash, zamra malë më të po me ushtarët e tonë, në qëfar pregaditje. Po nese, po PDK nuk i shkon ato heq as një për PDK-s. A thu pse mërë këta gjdo herë, edhe vitin e kalum e kanë bojkotu, edhe këtë vit e kanë bojkotu, që to nuk s'pëmuj me kuptu, a veç pse a kanë Rifat Jashari ato e PDK-ja nuk shkën, a veç pse Rifat Jashari është bashkë me Albin Kurtin e PDK-ja nuk shkën, që thënë, adin halas ku mujt me kuptu, me thonë drejten, se kogja një dishkajf, nuk përmujt dësane me kuptu ka njerë. E këqësha në parlament sot, Rifat Jasharin shkutën krejte e përshëndetën ta këse, vetë vendosese, të ledë këse, as njaj për dykës. Qka keni mërë me familjen Jashari jo, a keni nej probleme burësës, për me përbes nuk përmoj me kuptu. Qfar probleme keni me familjen Jashari? Po familja Jashari është ty lau që kësbe. Në që se ka një emën në që këa, të partë janë ata, këta tjertë janë veç numra, ama liria ka emën veç familja Jashari, mund është me thonë, se prej që ato ka njësë gjithë shka, që ato ka njësë lufta, që ato ka njësë rezistenca, që ato ka njësë luftime tash pra. Edhe sot dalin do kur isha liria ka emën Ashim Thaçi, liria ka emën Kadri Veseli, liria ka emën Jakub Krasniqi, liria ka emën. Këtë në rregull është. Se jam kundra, se janë konu që kë. Amo me thonë liria ka emën Ashim Thaçi para familjes Jasharit, ta mërmene që Ashim Thaçi ka qu lirien familjes Jasharit. Atin, kjo është e kundërta. Shumica që ty në njerëzve këta, kur ka njës lufta, nuk janë konë Kosovës, janë konë Gjermani, janë Zvicër.
Na e dim këtë në ljopësi, mas bari s'hajmë. E din këtë bota për këtë punë. Ama, nuk s'pëkuptoj këta par komandanta që pëjthojnë vetit komandanta. Qëfar problemi kanë me familjen Jashari? Që cen kur halos s'kan dalë kush me spjegu atin. Unë pak Jakupin e kum pas nime në intervista, i kalëzën shumë mirë të kanë pas probleme dhe para luftës, e në luftë dhe mas luftës kanë pas problem. Si kanë pas marrëdhënie mirë me familjen Jashari. Po këta vetë nuk e thojnë, din pse qysh te ka nina kënina. E shkon mirë me na kalëzu, çfarë problemi keni me familjen Jashari. Që 20 vjetë nuk keni mrena në familje për me shku me pini kafe në familjen Jashari. Ta s'pethamon e keni thonë jo, me Emli Krasni që ka thonë me një intervist në Dugagjen, ka thonë pse a do të me shku të familja Jashari. Jo, s'do të me shku. Jo, si pas për dykës, familja Jashari në kështë, kur gjënë, liria ka emën vesh për dykëja është. Se këta, familja Jashari, kur gjënë së është për ta. Pse a do të me shkua, pa tjetër me shkua. Atë dësane janë që njeri normal nuk mundet me kuptu se qka është pra paskena që ty në saneve atin. E shëfë sot Rifat Jashari në Kovend, as njoj për dykës nuk e ka qitë një fotografi me Rifatin. As njoj. 22 deputet shumica e Ndrenicës e Skenderajt, as një nuk e pash që ka bon dikush një fotografi me Rifat Jashari. Edhe dilni, edhe thoni, na jem patriota, na jem kështu, na dojmë Kosovën, jo dëni Kosovën veç sa me 200-300 hektar tokë me e marrë, ne fabrikë me vjedhë. Pasunien ja dënë se jo, Kosovën si Kosovë, jo. O pa mëtja dhe për shijet hala. Se ju ka met amal, po tash Albini, aj për ju sa katën, aj për ju s'mëndën, të pakëtën aj ju sa katëj. 57 deputet, aj ju ka qmëntu keq. Ti mund është me dalë, se ju i keni ba dhe televizionet e juja tash adin, edhe për ditë për delni në televizor, jo për na kështu, na kena shliru Kosovën, jo, me se ke shliru veç të Kosovën, se ka lëftu këtë populli, se kom vesti, ka shumë, sa njeri ka lëftu, që ka pas për me, edhe se ka vjedhë në fund Kosovën, a do për juve keni vjedhë 200-300 hektar, tok i keni, që keni marrë 14 centari. Edhe mësëm hajde këtu në komente më shqipa në patriota me thonë jo për në kështu, jo për në kështu. S'mon është. E vërteta, s'mon është me më shef. Se vetë i kene pranu, jo që për i thamon, unë ty nuk i di se s'jam as prokuror, as gjykat, po ju vetë i kene pranu s'to hajnit që kene bo. Nëjse për përshëndes, edhe njëherë ju uroj ditën e pambarësijës, Arnoft Albin Kurti, Arnoft Qeveria Kurti, e inshallah sa ma gjatë me kryeministrin ton Albin Kurti. Se me arë që të hajna që i pashën e që ata sot në protest që kanë votu gjykatën e sot bërte që no që kjo, Allah ja ata të sosin, ata që kërdojnë. Ku në omërëm, që ka të bojnë ata. Po nëjse, një në ta din krejt këta për dykëse, këtë ta shkenë opozita din që vinë kritikojnë e shajnë e sene, ju përshëndes me të njëjtën mënedh edhe 2 fala se keni gratis atin prej as dhe në zhë. Kaloni mirë e miru ndëgjofshim videot tjera të radhës. Kaloni mirë e paçi një javë të bukur.